Po e informoj se sot jam bërë 7 vjet nga vdekja artistit të madh Muharrem Qena dhe në këtë përvjetor institucionet kulturore të vendit nuk kanë organizuar asgjë në përkujtim të jetës dhe veprës së tij. Gjë që nuk është korrekte ndaj një personaliteti të tillë dhe artit në tërësi. E radio televizioni ynë me qëllim që ti dalim hakut artistit të madh vendosëm që me rastin e përvjetorit të vdekjes së tij ju sjellim një kronikë e cila përshkruan punën dhe veprimtarinë e këtij artisti. E ndjekim përmes kronikës që përgatiti Arsim Ajvazi. Jam bërë 7 vjet kur komunitetit artistik shqiptar i mungon njëri ndër artistët më të spikatur të artit skenik Muharrem Qena. Qena ishte njëri prej themeluesve të skenës teatrore dhe të këngës argëtuese shqiptare. Shpirti artistit nuk mund të përshkruhet, ai duhet të përjetohet, kështu shprehet aktoria Iqbale Qena, derisa flet për 37 vite jetë me bashkëshortin e saj, aktorin e ndjer Muharrem Qena. Çdo herë për të ndjerit flitet mirë, po vërtet më harremi edhe gjatë jetës, edhe tash çdo herë më rriton që të flitet me një dashamirësi, me një ndjenjë të thellë. Ka qenë një njeri i madh, një artist i qerrall lind ndoshta në 100 vite. A lind një artist i tillë, edhe veç asaj një burr. Aktori Adem Mikulovci thot se kishte nderin të luante në disa shfaqje të aktorit dhe regjisorit të madh Muharrem Qena. Kur punoshim e shfaqjen mikqyrsi të Harold Pinterit, aq bukur me këtë indikacione e më futte në rol, më spikon të rolin, sa që i thash, Muharrem, por zotin, luje të rolin. Luje vlau, jam, unë po vim prova veç po të shikoj. Mahnit kemi interpretimin e ti. Si regjisor, ka qenë shumë rigoros, punëtor shumë i madh, punon të ditë e natë, dhe kishte kërkesat shumë ta. Aktorin ai nuk e lejon të me bëhë qëfar të dojë. Mësumja tekstit, nuk a guxu kur të vinë në diskutim të Muharrem Qena. Tekstit dihet, gjitha dihen, duhet pun, për kushtim. Muharrem Qena me krimtarinë e tij artistike është bërë personifikimi më i mirë i poetikës teatrore nacionale në veçanti me shfaqjen antologjike Erveheja, kështu vlerëson regjisori Bekim Lumi. Se ti antologjike Erveheja, ai në një farë mënyre mund të them se ka kodifiku poetike nacionale të skenës teatrore, jo vetëm kosovare, po marë kombëtare, dhe me krejt atë që në artin e ti, jo vetëm si regjisor, po edhe si aktor, edhe si dramaturg, edhe si kantautor, ka bënë në kohën e ti, ai më ndoj si personifikon një nga figurat më të veçanta, më të jashtëzakonshme, më unike artistike. Në kohën e ti, ndoshta arti Muharrem Qenës nuk është vlerësu krejtësisht ashtu sa duhet dhe si duhet, por mendoj se me kalimin e kohës, edhe me vetë faktin se gati 50 vjet mas krimit të shfaqjes së tij Erveheja, e cila vazhdon të jetë një mit, po thuj, i paka përsyeshëm artistik, kjo dhe krejt arti i tij, këngët e tij, arti i tij si kantautor, si dramaturg, si regjisor edhe i disa filmave dokumentar dhe filmave televizive, dëshmon se ajo është një figurë poliedrike, gati e paka përsyeshme, dhe një figurë e cila bindshëm dhe me këmbë të forta që ndron në historinë jo vetëm të artit skenik, po përgjithsisht të artit dhe të kulturës kombëtare. I ndjeri Qena la gjurmë edhe në muzikë, kompozitori Zeçria Ballata Muharremin e përshkruan si intelektual të artit muzikor. Natërisht ka qenë dhe i kështu ka pas prirje për muzikë dhe bile të kompozoj ndonjë këngë, ta shoqëroj veten, pra edhe të këndoj.
Kështu që në këtë drejtim ka shprehur një talent edhe në kuptimin të gjerë të fjalës prej një intelektuali të arteve. Krijuesit kosovar thonë se institucionet kulturore janë treguar të painteresuara për të nderuar dhe respektuar personalitete artistike që nuk jetojnë më, e të cilat kanë lënë gjurmë të përjetshme në artin shqiptar, siç ishte artisti Qena. Mu vjen shumë keq, nduhet me thonë me shumë pesë, që Muharrem Qena postmortum ende nuk e ka marrë një mirënjohje nga institucionet tona. Mos flas për kujtimet, për vitet, tashve që është 7 vjetori i vdekjes, do të thotë nuk janë pak, nuk janë 7 muaj apo 17 muaj apo janë 7 vite. As ministria, më vjen shumë keq ta them, po është fakt. Për vërtet është mëkat i madh, një krijues si Muharrem Qena, si ku që nga shkoj për kifemiju, Shani Palaska, se për Gollin, me Leati Ajeti, të mësë kujtohen ku, mësë të mëndohen të fare për jetën e tyre, për krimtarin e tyre, për vlerën që kalën pas vete, kjo vërtit është për të keq. Por fatkisisht, këta tonë që kanë atak që janë në kryut vendit, kanë pak sens për kulturë, kanë pak sens për artë, si apala ata për Muharrem Qena dhe për këso gjerët atë. Për figurat tona me cilat identifikohet begatia jonë artistike, begatia jonë kulturore, ne nuk kemi qasjen dhe as kujdesin më të vogël që të themi dhe të mbajmë diku të kodifikume atë antologji, atë krijimtari, atë begati dhe pasuni shpirtënore dhe kulturore me cilën do duhet të identifikoheshim jo vetëm ne, por edhe brezat që do të vinë. Fakti që edhe kaq vjet mbas vdekjes së tij, institucionet tona shtetënore, po edhe artistike e kulturore nuk merren me përkujtimin e figurave si Muharrem Qena, si Meli Haka Ajeti, si Abdurrahman Shala, si Istrak Begolli, si aktor të tjerë të famshëm të skenës sonë teatrore dhe filmike, është një mjerim dhe do të thosha një tregues jashtëzakonisht i keq mbi nivelin akulturues dhe mbi nivelin të dëshpërues në cilën është katandisë që është një kosovare e mas luftës. Më vjen mirë dhe më gëzon që, do më thonë, jashtë kujtuar televizionit 21 që ta përkujtoj sepse e meriton gjithsesi. Muharrem Qena u lind në Mitrovicë më 1930 në një familje që kontriboi shumë për artin kosovar. Gjimnazin e kreu në Prishtinë kurse shkollën për film në Beograd. Ai punoi si regjisor, producent, këngëtar dhe skenarist. Muharrem Qena vdiq më 25 shtator të vitit 2006 në Prishtinë, duke lënë pas tij një veprimtari të gjerë prej shkrimtari, regjisori e këngëtari dhe mës e 200 shfaqje teatrale.